shqyrtimi i propozim vendimit për t'i rekomanduar presidentit Kosovës dhënien e autorizimit ministrës së integrimit evropian për nënshkrimin e marrëveshjes me Dukatin e Madh të Luksemburgut në kuadër të projektit bashkëpunimi zhvillimor asistenca teknike në kontekstin e integrimit evropian. Është Ministria e Integrimit Evropian, ministra Durata Hoxha, ministra fjala për ju, ministra. Vitit 2016. Marrëveshja aktuale ka të bëjë me projektin e përbashkët zhvillimor në mbështetje të përpjekjeve të Kosovës për përmbushjen e kërkesave të marrëveshjes së stabilizimit asociimit të arritur me bashkimin evropian që do të zbatohet gjatë periudhës kohore prej 4 viteve. Projekti do të zbatohet në përputhje me dokumentin teknik dhe financiar të projektit i përgatitur nga agjencitë ekzekutive në të cilën të dyja palët e kanë nënshkruar. Rezultatet e pritura të projektit janë krijimi një mekanizmi për trajnim dhe asistencë teknike që të fuqizoj burimet njerëzore të administratës së Kosovës, temat kyçe të procesit të integrimit komunikohen në mënyrë efektive si pjesë e përpjekjeve të përbashkëta me Ministrinë e Integrimit Evropian dhe donatorve. Kontributi qeverisë së Luksemburgut në financimin e projektit në bazë të granteve do të jetë në shumën maksimale prej 2 milion eurosh, ndërsa kontributi financiar i Republikës së Kosovës do të jetë në vlerën prej 100.000 eurove. Kjo marrëveshje duhet të ratifikohet në kuvent. Për fund, më lejoni të theksoj se kjo marrëveshje është e rëndësishme veçantë për qeverinë e Republikës së Kosovës në përgjithësi Ministrinë e Integrimit Evropian në veçanti, pra në procesin e integrimit evropian dhe fuqizimin e administratës publike. Andaj, ju falenderoj shumë për mirëkuptimin për ta pasur në qeveri. Faleminderit, ministre Hoxha, nderuar kolegë, ndëgjuam argumentimin e ministres. E kërkon dikush fjalën? Nëse jo, atëherë propozoj të kalojmë votim. Kush është për? Faleminderit. Vot kundër, a ka? Jo. Abstenim? Jo. Konstatoj pra se u aprovu propozim vendimin. Fjalë.